Arie Geron și Ciuciu Theve. Dhe plasët pyetja dytë në ekran, Ledio. Luft në Balkan, ja plani sekreti Moskës dhe Beogradit. Go! Je i matë, DJ Redi. Dhe këtu përfiloj direkt nga Kula, i cili është në lidhje direkte nga Dubai, zëme zotri, Habibi come to Dubai. Kula, para së të flasësh, nuk e di a shikon apo jo ekranin për balteje, ke duhet kesh një ekran, shikoj pak, kemi një video që ka bërë gjiron e botës, dhe kjo nuk është fake news, jo në fakt jo, nuk është kjo video, po është një video tjetër, kemi një hartë shumë interesante në Shqip, shikoj pak, Ledio Gagati, plasë Ledio, të shikoj më hartën dhe çfarë thot ajo hartë. Plani sekreti Moskës e Beogradit për një trazim total në Ballkan. Së shpejti. Unë se besoj shumë për çon si ka. Gjithë dynja flet për luftë tonë, edhe jepi Ledio, ja shikoni. Ja shikoni. Hapet madhe Ledio, mos e le aty hapet madhe. Do ta kemi me audio, sinkron. Jo, e kam hiq audio, ne kemi pa audio. Mos, Ledio, mos, mos, më morën në qafë, më plak, shet. Më morën në qafë, Ledio. Pa, më ke marrë qafë, plak. Asaj natë, për vjene janë, këto janë, për shumë. Këto janë gjira që s'duhet ndodhin, sepse kur ka audio, duhet pa tjetër. Më thënë, dhe thua është jarë janë, por nuk ma sjarove, por nuk të sjarove, sepse, nga që kemi 20 vjetë bashkë dhe thashtë ti e kap me njerë me këshu, unë, Ledio, pa me nakë se kemi mundësi të tjera për të bërë audio në anita digjën dy njaja, ja ku është, e digjëni. Hajde të unë, Ledio, hajde të unë, digjëni pak. Ja. Analisti amerikan Ivan Sadner ka publikuar disa screenshot që thotë se janë analizat e një organizate pro-ruse, rybare që uajtur, që merët me analiza ushtarake. Aty ajo thot se janë shënuar lëvizjet e inteligencës amerikane në Srbi në ditët e fundit, se shkruan Stradner, ata parashikojnë një eskalim të ri në Balkan. Ajo thot se kjo nënkupton që Moska dhe Beogradi janë duke përgatitur një kaos së shpejtin Kosovë dhe Bosnia. Ishtë diqatë besoj. Le dio, dëgjua mirë të rasetim. Po, është mirë të dëgjua. Një organizate pro-ruse, rybare që uajtur, që merët me analiza ushtarake. Aty ajo thot se janë shënuar lëvizjet e inteligencës amerikane në Srbi në ditët e fundit, se shkruan Stradner, ata parashikojnë një eskalim të ri në Balkan. Ajo thot se kjo nënkupton që Moska dhe Beogradi janë duke përgatitur një kaos së shpejtin Kosovë dhe Bosnia. E pra, Kula! Po! Komenti jotë! Kur e dëgjova këtë video, këtë audio më shumë, se është vetëm harta dhe... Komenti im lidhet gjithmonë me elementin kryesor të ngjarjeve të një vit e gjysë apo dy vite të fundit. Me Ukrainën. Me faktin që Serbia ka vazhduar të armatoset në mënyrë të jashtëzakonshme, një pjesë lartë e buxheteve të shtetit serbisë ka mbajtur për armatime. Atëherë lind pyetja, për çfarë i do armatimet Serbia dhe për çfarë i duhen armatimet Serbia? Duke patur parasysh që është nga vende potencialisht mike në këto. Dhe vetëm gjë që më shkon mendja është ai projekt që në Serbi njihet si bota serbe, apo në serbët e rajonit njihet si bota serbe, apo që rusët kanë projektin e tyre që quhet bota ruse. Pra që bota serbe është një projekt që ngjashëm me botën ruse, por kurse bota ruse është shumë e madhe dhe bota serbe shumë e vogël. Në këto kushte unë mendoj që përveç këtij projekti Serbia s'ka projekt tjetër dhe kjo është arsye pse po armatoset, se me sa duket në planin botë vetë ka një realizim të botës serbe ashtu si në vitet 90 nëpërmjet forcës dhe dhunës. Ushtarake. Gjinish? Je dakord me Kullën apo ke një këndvështrim tjetër? Unë kam një këndvështrim pak më të gjerë. Okej, Kulla foli vetëm për Serbinë, por faktikisht ne jemi në pyetjet kemi në pyetje gjithë rajonin tonë Ballkanit, sigurisht që është një reflektim i proksit që pëndodh në luftën Ukrajinë pas agresionit rusë. Faktikisht ne kemi të bëjmë me një loj, në që se të themë dryshme, reinkarnacioni botë kuptimesh, i cili përsërit vetëm Ballkan sa herë që jepet mundësie, qëfar dhe thotë kjo, shtetet që aspirojnë integrimin, e gjejnë veten në trysninë e faktorëve proksit. I nga harta Ledio, hajde të unë. E gjejnë veten në trysninë e faktorëve proksit, që do të thotë,
proxy po kthehet në një proxy pra se kuptojnë është kur dy fuqishëm dy fuqi përplasen në një territor në një teatr tjetër, jo brenda territorit të një teatri. Proxy është termi më i proxy faktikisht proxy në Ballkan mund të lexohet si një kufi i cili pondan pozitat integruese dhe dezintegruese të rajonit tonë. Në këtë mullik aq të madhe, cila për hir vërtetës ne jemi pasoj, Ballkani është pasoj, nuk është shkak vetvete, pavarësisht trysnisë që ka patur Ballkani, forcat nostalgjike, po themun, shohin pas për gjetur të ardhmën e tyre. Shohin pas për të ecur përpara. Në këtë kontekst, shohin pas për të ecur. Ajo që tha Kulla, bota serba shohësh pas. Bota ruse shohësh pas. Të ndërtosh të ardhmën tënde duke parë pas, domethënë. Ti je dakord me këtë tezë? Sigurisht që kjo është tezë që ekziston. Serbia ka tezë zyrtare botën serbe në Ballkan. Çështja është sa aftësi ka, sa fuqi. Sa fuqi ka Serbia? Të marrë përsipër një luftë në Ballkan, sepse këtu flitet që partneri i vetëm në Ballkan i Rusisë është Serbia, po Serbia ka pakic në Bosnjë-Hercegovinë, ka pakic në Kosovë, ka krijuar, madje po themi, e ka përmbysur realitetin Malzi. Malzi është përmbysur, domthonë koha Gjukanovićit është krejtësisht ndryshe nga kjo sot. Edhe politikisht aty është me forcë, se ka këtë partinë në patjetër, kështu që kjo lloj disbalance, po kuptimesh. Ky është faktikisht aksioma e mundshme e një proksit që mund ndodhi në Ballkan. A ka fuqi? Sigurisht që kufit ndryshohen me forcë. A ka sigurisht që nga ana tjetër Serbia ngjitet shteti më i armatosur. Ka 6 vitet e fundit Arjan Serbia harxhon 1.4 miliard dollar çdo vit për buxhetin e mbrojtjes. Domethënë në listën e vendeve mban vendin e dytë në botë. Por nga financat progresive që shtohen çdo vit janë 70% rritje. Por nga ana tjetër Serbia është vendi i parë në botë që ka numri më të madh të armëve ilegale në duart të qytetarëve. Janë 1 milion armë në Serbi ilegale. Domethënë Serbia ka ecur para e dashur. Keni parasysh Republikën Srpska, keni parasysh që Republika Srpska mund ndodhi nga momenti në moment, mund ndahet. Po çështja është, a janë të aftë serbët dhe Beogradit të bëjnë një luftë ballkanike se këtu bëhet fjalë të hapet toja. Unë nuk besoj asnjëherë. Ti nuk e beson. Jo, nuk e besoj sepse ka një logjikë. Serbia proksit gjithmonë vendosën, nuk e beson. Lufta në këtë moment që jemi, po nëse vjen Trumpi me rradat që ka bërë. Qartë. Për NATO dhe për gjithë. Në të gjitha rastet, luftat proksi janë lufta që vendosen nga palët që nga fuqitë që ndodhen pas palëve në konflikt vetvete. Serbia është rrethuar nga shtete të cilët janë anëtarë të NATO-s së dashur. Serbia nuk ka potencial për të mbajtë mbi shpinë një luftë gjatë në Ballkan për herë dytë. Nëse do ta bëj, historia ka treguar që ka bërë. E bëri Milošević, i shkoi Albright, i shkoi Clarku, i shkoi generali i NATO-s, dhe prapë, okay, mund të ndodhi, por në të gjitha rastet, edhe nëse do ndodhi, i humri më i madh do të jetë Serbia. Ilias, para se shkoj prapë te Kulla, jo, ideja është nëse ndodh kjo gjë më vonë. Un kam mendim. Kush është e? Kush i vuan pasojat? Qose ka një përhapje në të gjitha rastet e luftës, në të gjitha rastet e luftës proksit, pasojat e kanë popullata që ndodhen në territorin ku bëhet lufta. Është një lloj si në Ukrainë sot, kush ka pasojat? Jam i qartë, faleminderit. Është populli i Ukrainës. Unë mendoj këtë çani që ne do të kemi një konflikt në Ballkan me rastin e Kosovës, po themi, varet nga se si do jetë konflikti në Ukrainë. Pra varet gjithmonë nga ajo. A gjithmonë zgjatimi i luftës atje. Po patjetër që zgjatim. Për shembull, nëse Rusia avancon edhe Ukraina thyet, për shembull, po themi kështu, fiton terren dhe Serbia në Ballkan. Fillon sigurisht që fiton terren dhe Serbia në Ballkan. Nëse pastaj lufta Rusia që për momentin nuk duket stopohet në Ukrainë, këtu pastaj kemi një marrëdhënie më të relaksuar. Madje po ta shohim dhe vet Vučić, mendoj unë. Unë mendoj që Rusia nuk e do integrimin e Serbisë në BE. Dhe do bëjë çmos që kjo gjë mos të ndodhë. Unë mendoj dhe vetë Vučić është duke parë ecurinë e luftës në Ukrainë edhe të vendosi me cilën palë të rështohet qartësisht. Pra në qofë se Serbia është aty, e kemi thënë gjithmonë që natën bën bizetime me Rusinë dhe me Kinën dhe ditën bën si vendi cili do të integrohet në BE, nga vazhdimësia dhe nga rezultati i luftës në Ukrainë do të varet dhe qëndrimi i Serbisë. Qartë. Po masat po merren si ku po përgatitet lufta. Sigurisht. Sepse prandaj kjo është interesante. Ju po flisni luftë në Ballkan, gjithë Europa është në luftë. Është në rrezik luftë. Gjithë Ballkani po armatoset. Gjithë Europa është po armatoset, gjithë Europa është në rrezik luftë. Po, do të thotë gjithë Europa është në rrezik luftë, kështu që Ballkani aq më tepër.
Ose rrezik teorikisht lufte. Po, po, po. Sepse mendojnë që Putini... Po, pra, po. Putinin ka dy, ka dy grupe... Edhe ka... të çmendur ndoshta. Ndajnë dy, po ndoshta... Onë që mund t'i bjerë kolonizë, vëndeve partë e tjere tjere. Pra, se thuash, gjithandej sindroma e luftës... Po, po, ka hyrë sindroma e luftës. Ka hyrë sindroma e luftës. Sindroma, jo, jo më kodë njështë ditë për armatosën, po rrisë shpenzimit për armën... Kjo pra është inteligenca e disedës, për të kuptuar. Kjo sindrom luftë që po përhapet, është thjesht mediatike e shërben një bizneti të caktuar, apo është sindrom për përgatit opinionin mbar, gjithandej, kur them mbar botror, jo, sepse jo gjithë botë do ashtu po, mbar europian, që ore shiko, buni gati, futeni këtë, futeni këtë, këtë fajl brenda në tru, buni gati për luftë. Çani, një sekund. Ja, po të them, jo vetëm dy fjali. Së dhe të kula. Normaliteti i marrëdhënieve të normaliteti historikisht i njerëzimit dhe i marrëdhënieve është lufta, më nuk është paqja. Paqja është ekscepcion, është përjashtim. Për shembull, në historinë e Europës, vetëm 70 vitet e fundit ka pas paqje. Po është më e gjata në gjithë historinë e planetit. Po, pra, është periudha më e gjatë në historinë e njerëzimit. Ne duhet njerëzit duhet ta dinë këtë gjë. Konflikti është gjendja permanente e njerëzimit, jo paqja. Ne kemi pasur fatin që kemi jetuar në dekadat ku ka pasur paqja dhe zhvillim. E kemi kjo ka qenë shoqëria më mirë që ka pasur ndonjë njerëzimi. Nuk e dia do ta kem fatin brezat që do të vinë. Por ideja është që konflikti është gjendje permanente e njerëzimit, nuk është paqja. Paqja është përjashtim. Gjikshmësh, a ka kaos për të patë konflikt kaq të madh? Kjo është pyetje. Unë mendoj, unë vazhdoj të qëndroj idesë që pushtetet e mëdhaja nuk do të përplasen asnjëherë me njëra tjetrën sepse ka kosto të mëdhaja. Proksi jemi. Dhe do të vazhdojnë këto luftra. Dhe kjo e rrit rrezikshmërinë e vendeve të vogla. Kulla, kulla është pra duhet, është një propagandë që bëhet me një qëllim të caktuar dhe të mirë përgatitur që përgatituni se nuk ka rëndësi kur do ndodhi pas një viti, pas dy vjetësh, pas 10 vjetësh. Po përgatitur se do ndodhi, apo është një propagandë që bëhet duke marrë shkas nga lufta atje, në Ukrainë, nga i teatrë lufta atje, për të futur në atë që ndoshtë e jemi futur, në një ekonomi lufte, ku biznesi lulëzon, biznesi i anëve dhe jo vetëm, por i energjisë, i drithrave, i gjitha këto kula. Qa është kjo pra, si të ndajmë kula, si të ndajmë, por shkojmë vërtet drejt një konfliktit armatosur. Qani ne jemi në një luftë. Këte kam të qartë. Dhe është e pa mundur që ta shmangësh faktin që ne jemi në një luftë dhe pasojat e kësaj lufte cila fillon nga Ukraina e përfundon poshtë në Gaza apo në Jemen. Pra, bota sot fundohet në dy bloqe, dikur ka qenë lufta e ftohtë në Evropë, tashmë kemi ardhur në një situatë një lufte të ftohtë me karakter global të qerrave, pra është zgjeruar në pjesën më të madhe të botës. Përshka është me Serbinë është pak më ndryshe, sepse kemi realisht frontin e nxehtë. Frontin e nxehtë në Kosovë, frontin e nxehtë në Bosnjë dhe frontin e nxehtë në Maltëzi. Duhet, unë e kam thënë edhe të tjera, përshka është se ju dëgjoni Vučićin që fletë anglisht, po ju dëgjoni Vučićin që fletë serbisht, dhe se si i fletë aje të vetë. Pra të mendosh që ajo të ndodhe në fajnë. Da? Ajo që ndodhë në Banjsk, ishte padje në shtetë të Serbisë, është me pak të të në jitë. Me shumë të të zbudovatë. Dhe qështja është Serbia po vazhdojnë dhe po armatosët dhe ka një projekt politik për të realizuar. A do të shpërdoj që e të situatë të antike në kontare, kjo është një kapje dhe të mbedet për të parë. Por është e qartë që Serbia ka një projekt politik, e mbështetë posë të në Serbisë. Edhe të shojmë si të dalë, në me ndoj që në situatë... Në Dubaj pasa internet dobut. Nuk e di, Oled jo, kjo lidhja është dhe dyrushme kërshu, nuk ka mund si të regulonim pak lidhja në që... Jo, Qani, është me Skype dhe të kullat ishte vetëm Skype asë zgjidit jetë. Skype asë zgjidit jetë. Sranoj zoom. Skype ishtë zgjidja më defektoze gjithë mund. Sranoj zoomin, ha? Sranoj zoomin, ha? Ja, digjëm dhe unë tërko. Nuk e di e digjëm transmetim, mund digjëm vetën këtu brënda që më rikëthe e zëri, po. O, kullat, të pranor zoomin, në momenti që do bëjmë një pauzë? Jo, Qani, unë po largohem, se mbyllem me kolegët. Jo, jo, një sekund. Kulla, kulla, një sekund, se më duhesh dhe pak, vla. Rria atje, më duhesh dhe pak fare. Më duhesh dhe pak, se kam vazhdojmë pa me luftën, vla. Një sekund. Taksirat e ke, pasaj pyte do të lëre hatë. Dhe filloj me ty dhe do ikësh pasaj. Qani, kam fluturuar mbi Gaza. Si, si? Kam fluturuar mbi Gaza, sotë. Fluturuar mbi Gaza. Dhe në profilin tim në Facebook e si shijet Gaza nga ajri. Po pëse sa i nise e kulla, më falë, pëse sa i nise e pak ledios?
Ja, e ke aty në profilin tim, e ka gjeje, e ka letër të ta nxjerrë. A, ta gjejmë tani live, se aq kollaj është. Ta gjejmë live, letër është të bëjmë përpara tani, dihet regjia apo të gjejë te profili i kullës. Ta kisha nisur o kulla. Po çfarë të bëjmë më përpara? Ah, na gjetë, ai pas e gjen letër tani në këtë në gjatë pauzës. Kam të Dubai. Mos ikëm dyshë pak. Ej, dëgjoj. Bëjmë një xhiro, mos i kullam, duhesh të pak, bëjmë një xhiro dhe rikthehemi pas pak. Mos u largoni me Ermir Gjinishin, me Ervis Iliazën dhe me Ilir Kullën live nga Come to Dubai. Kujdes, Bourbon siç ju thash, kafja bestseller e momentit me çmimet më të mira në treg, është një histori, një kulturë, një pasion, një kafe që vjen nga Napoli. Dhe ju e dini, është e plot me shije unike, është kremoze, është e papar bourbone. Këtë ju them se ju e dini tash me keni gjithandej në për shpinë, për zyra, për gjera. Emocion magjik të dhuron, në çdo moment bourbone. Kafe është ka fituar dhe çmimin nga konsumatori italian për 5 vitet e fundit çmimin e cilësisë. Kujdes, kontaktonu të numër telefonit që lidhë të regoj tani në ekran dhe është kuptosh se qëpar perle është, që s'ke marrë akoma ekspresin. Urgent lidhë me këtë numër, tuan më duhet pati të bourbone, më jepni të gjitha mroklat, ekspresat të gjitha, urgent tani. Më të shifit dhe në Instagram për që vintu e kafe bourbone Albania. Dhe me i kafe në dorë, digjeret, tani do bëmë një gjiro. Në Mangalem 21, të vazhdimi Mangalem 21, shikoni se që bëhet. I e bilet jo, shikoni se që bëhet. Kjo se keni 1.000 euro dhe doni të blini shpi, kjo është momenti, vetëm 1.000 euro. Ba, rezervoni apartamenti tuaj në projekti veri, vazhdimi Mangalen 21 të Kalidemi, zdoja të një urgent, shqipeni. Dhe pse shqitjet ka filluar para një muaj, është bërë nami me këtë projekt, sepse është super çmim, krasuar me tregun dhe zonën ku do ndërtohet. Vetëm 10 minuta nga qëndra e Tiranës, akses nga unaze e madhe dhe unaze e vogël. Ju e dini, tani njerëzit duan qetësi, diell dhe ajër të pastër. Aty ku jetojnë dhe në Mangalen 21, ju do i gjeni të gjitha këto larg nga smogu dhe nga zhurmat e qendrës. Super projekt Mangalen 21, zonë zotërin vazhdimi. Me super çmim, vetëm 1.000 euro rezervimi. E pa dëgjuar ndonjëherë. Telefono në 068 40 49 444. 068 40 29 444, shënohen. Dhe agentët e kompanisë do i shpjegojnë se si funksionon kjo histori, vetëm me 1.000 euro. A rezervon shtëpinë tënde në super ambient, 10 minuta nga qendra e Tiranës, pa parë. Dhe me qëra fjara, Ledio, para së të ikim, bëjmë një gjyro urgjent në Balkan Sport. Kompania që sjell gjigantin e veshjeve sportive feston 20 vjetorin 20 vite me Adidas në Shqipëri, duke mbajtur në mënyrë të padiskutueshme. Mos është duhet të ulur pak rreth. Duhet të ulur pak volumi, bravo. Balkan Sports në mënyrë të padiskutueshme pozicionin lider në treg. Përveç webit intersport.com.al që tashmë ju e njihni. Sa po ka prezantuar dhe webin më të ri balkansport.com.al të dedikuar veshjeve fashion, sport, lifestyle. Duke e plotësuar garderobën tuaj me një stil unik. Le të urojmë mirë se ardhjet pranverës. Le të festojmë së bashku me ulje deri në 50% në Balkan Sport nga të gjitha markat. Kujdes. Nxitoni pasi jo vetëm kaq, por ofertat tjera pafund ju presin në balkansport.com.al. Hyni tani urgjent ta shikoni. Bëni porosin tuaj online, drejtoni të gjitha pikat autorizuara Adidas dhe Intersport, por si ju vjen brenda 24-48 orë maksimumi, ku do që jeni në gjithë Shqipërinë, në balkansport.com.al, ju gjeni gjithë shka dëshironi dhe me super oferta. Rikthejmë pas pak, zonja zotëri, me Ilir Kullën, nga live të Dubai, nga live të Dubai, me Iliazaj, edhe me Gjinishi për qefin tonë, do të jemi bashkë dhe në orën 22:30, kemi ende fabula të mërështishë interesante, të frikshme, por dhe të bukura për diskutuar, dekriptuar.